masat shumë të mira, edhe ne jemi mundu që t'i respektojmë, për shumë kam ardhë nga shpia vetë me mask, me disinfektantin, e kam çantë edhe me dorezat e mia, mbi gjitha edhe këtu klasa kishin edhe mësusit ishin shumë trepët edhe na thanë që të mbanin distancë edhe shumë mirë na pëlqen.